Përshëndetje nga Vlora. Shqiptar mrekullueshëm ka ardhur në Vlorë, ka ardhur në Triport, ka ardhur në det. Unë jam ulur tek një gomë. Uroj shumë që deri në fund kësaj bisede mos kemë rënë në det, që shijoj tamam këtë dalin nga karantina. Tani ti më the që jam mirë, Vale, ja? Jam në rregull, kjo goma më mban, është e lidhur. Këmbët këtu. Okej, shumë në rregull. Nuk vjen. Si është në rregull. Vali është kapiteni i Teutës dhe ajo më ka hequr frikën nga teti, nga varkat, sepse unë edhe pse jam vlonjate, kam frikë. Kam pasur frikë gjithmonë. E mban mend terën time të parë? Më tha, qa nuk më tha, të kam pas në shkollë, ke kështu shoqe, mos ki frikë me mua. Po e sa besoja. Vlonjate që kjo është një bazë e mirë nisjeje. Pastaj Po mirë, vlonjate nuk e vën Venecia aty? Nuk e vën Vlora aty kapele? po tani kështu vinë kapelet, nuk është se me kohën do t'i bëjmë dhe me logon ton autoktone vlonjate, besoj, në të ardhmen. Do t'i ndryshojmë pak këto pjesë, është pak e vështirë për të krijuar pak të logon ton. Ne kemi logon, po që duhet ta vendosim te kapelet, gjim kapele pa logo dhe t'i vendosim tonë. Sa kohë keni që s'keni për varg? Era e parë më thatë sot që kur? Është një emocion, më duket sikur sot po hipi për herë të parë. Nuk e di, është kjo koha, këto periudha të vështira që po përjetojmë edhe na duket sikur jemi dhe me atë optimizmin e lënies atij të sezonit të shkuar, por dhe kjo situata e tanishme na ka krijuar një mosbesim, sepse mosbesimi është gjë tjetër, por që të them një Pasiguri. Këtë e kanë të gjithë. Mua më duk sikur s'kisha parë det prej kohësh, kur hipa tek varka jote. Sikur s'kam parë bulbarda kam jetë. Më thënë, në çdo kohë tjetër kjo do ishte normale. Unë vi këtu gjithmonë. Po sot nuk është normale. Ti e shikon edhe nuk të besohet që kjo është jotja. Dhe do jetë edhe në verë. Nuk e di pse ju ke njerëzit që kam një besim të jashtëzakonshëm që sezoni do çelet, që ne do vimë përsëri, sepse të gjithë duan të bëjnë pushime, të gjithë duan të harojnë, të gjithë duan t'ja nisin nga e para. Jo vetëm Vali që e ka biznes, e ka jetë, e ka punë. Ti jeton me këtë, Po, me këtë anije. me këtë jetoj. Kur e mbylle? Kur ishte dita e fundit që Në tetor. Në tetor. Pastaj jo më. Pastaj jo më. Jo Dhe s'dini presim- për peshë, kjo është vetëm për turist. Turistike. Vetëm për turist. Kështu që ne fillimin e sezonit e presim me një harret të madhe. Është një zëre si fest. Është fest. Por Po këtë vit do jetë fest edhe më e madhe. Shikoj të Shpresoj. më besosh, siç të besova unë për detin, që më the mos ki frikë, futu. Është më mirë se në tokë, është më bukur se në tokë, më beso dhe ti mua që do rikthehet. unë të besoj dhe edhe shpresojmë që të jetë kështu. Dhe kur të rikthehet, unë do vi me këtë, do ikim në Sazana Karaburun, ku do na çosh? Për gjitha vendet më të bukura që kemi. Edhe mos shiko, unë flas edhe prekem, jam e sigurt që edhe ti prekesh. Edhe shumë e çuditshme, të vjen për të qarë, vjen dhe i natë që të vjen për të qarë, po ja kjo është dashuria për gjën tënde, sepse kjo është jona. Kjo është jona dhe na përket edhe ne nuk mund të vim tani. Ne jemi të bllokuar. Unë e kam për të parë që dal, e kam respektuar karantinën deri në 1, nuk kam dalë fare. Në Tiranë është era e parë dhe është emocion i jashtëzakonshëm, siç thotë Vali, që të besosh që ti do rikthehesh, do nicesh nga e para. Dhe ne nuk kemi rrugë tjetër përveç se të rikthehemi, përveç se të bëjmë turizëm, përveç se ti të marrësh turist në këtë anije dhe të qosh në Sazana Karabrun. Filloi puna normalisht me
kapacitetet që kemi dhe mundësitë që kemi. Mirë, nuk është era e parë që ne kemi pasiguri. Të kujtohet vetja jote në Itali? Ku e dieti që do vije, do kishte anije, do vinin njerëz. Prandaj gjithmonë themi që ai di që kështu ka qenë gjithmonë për ne. Ka qenë vështirë. Jemi nisur gjithmonë nga zero. Gjithmonë nga zero dhe shpresojmë dhe këtë herë të jetë. Për këtë të vjen naçi, pse prapë nga zero? Jo, në një farë mënyre nuk e marr me inat. E marr me shumë qetësi dhe them që okay, do rifilloj prapë. Më duket gjë e bukur të fillosh nga e para prapë. Se ndoshta në shumë gjëra mund të kesh gabuar, se normalisht njerëzore të gabosh, edhe them që do ta bëj më mirë, diçka që mund ndoshta nuk e kam bërë mirë. Dhe e shikoj me shumë optimizëm, një fillim të mirë. Ti je më optimistja në shtëpi apo Sina? Të dy. Të dy, domethënë ne jemi mbështetësit e njëri tjetrit, domethënë si në të bërit të punëve dhe të mendimeve jemi shumë të lidhur me njëri tjetrin. Prandaj na lidh dhe biznesi dhe më ka thënë një herë në një zonjë, je 24 orë me burrin? Po, i thash. Nuk zihesh? Zihemi dhe duhemi njëkohësisht, i thash. Është gjëja më e bukur që mund të ndodhë. Që do të punosh me burrin tënd. Shumë grave ju duket shumë e vështirë të jetosh 24 orë me. Po unë nuk e kam vetëm burr, e kam dhe shok, e kam shok jetësh. Kemi një lidhje të veçantë, domethënë këtë pjesë. Tani në karantinë çfarë planesh bëni? Gjithë dhe për punën, po më shumë jemi përkushtuar shumë shtëpisë. Se në shtëpi ju ka parë shtëpia? Nuk na ka parë shtëpia. Unë në fillimet e mia kur u ktheva nga emigrimi, filluam të bënim shtëpinë me ato baçen e bukur, me tenda, me stola, me të gjitha. Gjatë gjithë kësaj periudhe që ne jemi marrë me biznesin e turizmit, ne i lam gjitha. I kishim hequr të gjitha nga oborret. Filluam i rivum prapë nga e para. Kemi një muaj që merremi me organizimin e oborrit. Dhe është gjë shumë e bukur. Të merremi me gjërat që kemi lënë pasdore këtë kohë dhe të bëhemi gati për gjërat që do vinë. Sepse në mos në qershor, në mos në maj, në mos korrik, në mos në gusht, në mos shtator apo tetor. Atë një muaj ne do ta nxjerrim. Do t'i nxjerrim, si thon Lonjata, si sa shpreh, do t'i nxjerrim ujin e zi. Nxjerrim fundin. Do t'i nxjerrim fundin në atë një muaj. Ju vetëm mos harroni. Më kujtoni, shikoni anjen të uta. Edhe gjeni patjetër valin ose kapitan Sino. Dhe shkoni në Sazan, shkoni në Karabrun. Ma kujtoj një çik, ma kujtoj pak ku vemi ne në ver, ku na çonti në ver. Në Sazan, dhe unë e Gjalis. A Gjali, o sa bukur. O sa bukur erë në fundit. Dritani na hipi e sta. Nuk na gjitej dot. Unë nuk zbrita fare, kuptohet se. Ishte një incident i vogël, ajo, por nuk po e kujtoj fare atë pjesë, po merremi me pjesën më të bukur të asaj dite që ne kaluam. Pastaj plazhi, Shën Vasili, Shënjani, Zhampuveli, vende fantastike. Ne ndoshta edhe me këtë pjesë që ndoshta do jetë shumë i shkurtër si sezon, mendojmë të bëjmë edhe diçka mbrapa. Të eksplorojmë më thellë. Më thellë për të. Më thellë ku do vemi sepse mbrapa Sazanit. Mbas Sazanit. Po, kemi gjirin e Dafinës, kemi gjirin e Gramës. Oh, jo, atëherë Grama dhe Dafina këtë verë, do më premtosh. Këtë verë ke Grama dhe Dafina, do e regjistrojmë sigurisht, do t'u tregojmë. Do t'tregojmë live në Facebook, në Instagram, në Twitter, live në YouTube, ku doni ju. Do jetojmë edhe do t'tregojmë. Më falni. Po, nuk mund të rria do të pangrëm. Nuk bëj dot sikur ato janë dekor, sepse janë kulaçat më të mirë në botë.
që Anja Upaj i quan petulla me demek. Se pse thua Jo, petulla? kuleç. Kuleç e thua? Po, kuleç. Dhe përshtasin pak emrin se disa i njohin si petulla, si pite, disa këtu në Vlorë i njohin si kuleç. Kjo bën se kuzhinjerët. Dhe në drejtë, në fakt, unë harova fare, për zënë që sa po pash kulaç të saj, që sa po i bëri, po të bësh kulaç në varg, edhe të shirosh në varg, dhe pastaj halli më i madh, dikush ishte tani, mund ta vjedhej për bar. Më merr kulaçin. Jo, halli ishte që mos binin kuleçët ndërkohë që unë isha duke rënë, çfarë? Ani ta kujdes kuleçet se po bin det. Po bie edhe unë. Kjo është do ju kjo nuk ka lidhje me faktin që je dal nga zinxhirët apo e dal nga karantina. Ka lidhje me faktin që ti bën kuleçat më të mirë në botë. Rafsh, po bëfshin Je mirë. pa parë. Faleminderit. Edhe kish shpëtuar që ke ikur nga Tirana. Ne di. Edhe je këtu tani. Edhe po ma bën mreziklin me gjithë gjërat e bukura që më tregon. Një ditë, Ani bëri kafe pushtetit. Omlet unë për bërë aty, pastaj përfundova duke bërë kuleç. Kuleç, po. Pastaj kafe. Edhe këtë bën kjo që mos di leps mua. Edhe erdha sot dhe tash do vish patjetër, se për planet e sezonit turistik nuk do të na tregoj Ani, por nuk i dihet. Asgjë se dihet, po na më sigurt që më ty i dihet, kur ti s'po ta bësh edhe. Të shpresoj që do vini dhe ju më shpesh. Anja Ubaj është këndëtare, është nga vajzat, jo vajzat më të rëndësishme të kulturës. Unë di që gjithë gjërat e mia nuk doja askush tjetër te panorama që bënte përveç Anja Ubaj. Edhe këto më kënaq shumë kur shkruan. Pse hike ti nga Tirana? Këtë mund dua të më shpjegosh. Nuk ishte në një gjë e programuar. Ndodhi pak si rastësi, përveç se dëshira ime kishte qenë gjithmonë që të prej viteve të fundit që t'ikja. Dhe me mundësinë e parë që pata u largova. Ti Pata shkruan një. akoma, ti shkruan, të ke lehtë. Po, mirë, sigurisht, për këtë gjë nuk pengon askush asnjëherë. Por që unë doja ti futesha kuzhinës pak më seriozisht se që isha marrë deri në atë moment. Kisha një bashkëpunim me disa miqtë e mi në Dërmi, punuam 3-4 muaj në sezonin e shkuar atje, edhe pastaj nuk pata më dëshirë të kthehesha Pa, prapë. këto kaçurelat e tua, di që më sillin mall tani për ti me motor, edhe ajo ka. Variola ka këto flokët e tu. Edhe po më duket sikur ka ardhur, më ka marrë malli jashtëzakonisht, është në Londër. Presoj që të vi në verë. E ktheva një herë biletën, uroj që në gusht të mos e kthej më edhe të vi dhe të ham kulaç në varg. Çuni Mariolës është që i ka Ai flokët është, me gjithashtu. këto kaçurela Johani. Shumë i mirë. Ata bëjnë valizhat, i kanë gati, që kur të marrë karantina të vinë. Jam e sigurt që të gjithë që ata që janë jashtë edhe na ndjekin, i kanë gati valizhat për të ardhur. Po në Vlorë gjithashtu janë gati. Janë gati t'ju presin, apo jo? Mo kështu duket sikur këtu janë tak, sa të hapen dritat, do filloj. Ne i presim të gjithë, por asgjë të sigurt nuk kemi deri tani për të thënë. Të shpresojmë që gjërat do shkojnë mirë. Do me thënë ti midis gazetarisë, pikturës dhe kuzhinës, tani e ekuilibrin. Pikturën dhe kuzhinën. Edhe pse kur i thash që do duhet dikë të merja, dikë tjetër që ta merrnim në varg, se kjo është varka e shpresës. Varka e shpresës ka ardhur në det për të besuar që turizmi do filloj. Edhe Anin me kulaçet e vet nuk mund të mungonte. Teuta, vali i Teutës, edhe pse unë i them Teuta e valit. Dhe një piktor tani, na duhet një piktor që të na tregoj më pas ishte reale. Ne e kaluam vërtet në moment, dhe sigurisht që morëm një piktor që zgjodhi Ani, vendosi Ani, kë do merrnin edhe pse. Kjo është e bukur e artistëve. Por ti edhe pse artiste prapë se ç'më duket sikur s'do ta pranosh që kjo do ndodhi shpejt, do hapet shpejt, apo ju nga artistët realisti. Nuk e ke ata që fluturojnë si. Nuk po e themi akoma, po vetë e dim që do ndodhi shpejt. Do ndodhi shpejt. Do ndodhi shpejt, do hapet edhe do vim. Do notojmë. Me varka, pa varka, nuk është e rëndësishme, edhe pse ky vendi ku jemi ne këtu është Triporti, është njëri prej porteve më të vjetër të Vlorës. Ti a di historinë? Asun, plus burin. Prandaj burin tim e din gjithë zhvronjat, di historinë e çdo vendi, po është i vjetër, është i kohës së Enver Hoxhës. Tashmë shfrytëzohet nga anijet e peshkimit, nga barkat e peshkimit. Jam e sigurt që në një të ardhme të afërt, mbasi këtu të hyjnë jahte pafund, ky do kthehet një port e rëndësishëm turistik për jahtet shqiptare, jahtet e huaja që do ankorojnë gjithashtu këtu, dhe do jetë vendi ankorimit nga më të rëndësishmit për
verat edhe për dimrat gjithashtu. E ardhmja e turizmit detar në Vlorë dhe në Shqipëri gjithashtu nuk do jetë e krahasueshme me vende të tjera, do jetë shumë e bukur. Dhe prandaj unë nis gjithmonë nga Vlora, nis nga Vlora sepse besoj. Dhe prandaj nuk mund të jem me një vlonjante tjetër që besoj, që për më tepër unë e kam pasur edhe në lagje, edhe tani her pas here ma pikturon atë balkon dhe ma kujton. Kemi qenë në një lagje, po unë kam histori të bukur me gjyshin e Anit. Unë isha 5 vjeçe, po ti e beson që unë e mbaj mend? Më ka thënë që e mban mend. Unë isha 5 vjeçe dhe rija ke në krahun e mamit, i varesha në krah, ajo priste Mariolën, e kishte në bar. Mami nuk ma prishte qefin. Edhe që me mësuri tha, hiqe mojnuse, se do të vras bebin, hiqe lëre këtë përkëdhelu që të... Dhe nuk e haroj kur që më oqi atëre, më oqi. I bëri mirë si me motra, po mua më rësit. E pash e lexova shkrim të shkruajt atëherë që bëre një shkrim për të për shkruar Vlorën dhe ai ishte pjesë e saj. Patjetër, ai ishte një nga pjesët më të veçanta saj, si mund të mungon të ishte me mësuri. Dhe lagja ime edhe Ani me kaçurelat e verdha. Tani do doja të takonim që ka gronin bashk. Takojmë, po më them të mbarojmë këto kulaçin që kemi lënë për gjys ta ham, se pastaj andej nuk i dihet se si do na shkoj puna. Po Jani, po tani edhe një pyetje që mbase juve nuk intereson, po unë nuk di si ta shpjegoj si mund të bëhet kulaçi. Shiko. Çka kulaçi? Ti s'ka marrë asvaj. Po çfarë bëri mi goca? Asvaja asmaja. Asmaja? Vetëm është koha e ardhjes së brumit që ndikon. Si është kjo koha e ardhjes brumit? Erdhi brumi ndërkohë që unë po flisa me Vale? Po, jo, mbrumi është zënë që në mëngjes, kështu që kanë kaluar disa orë që atëherë. Mirë po, kam mësuar nga dikush, nga një njeri që di më tepër nga brumi, që çdo gjë ndikon në ardhjen e brumit. Pra, nëse ne e zëm brumin në det, ai vjen ndryshe nga ç'mund vi nëse e zëm në ku diun tek shtëpia ime për shembull, që është pak më larg, ose edhe më ndryshe nëse e zëm në Tiranë. Kështu që çdo gjë, ajri, temperaturat, lagështia ndikon në ardhjen e brumit. Kjo nuk ka vaj fare, fare. Dhe afër detit sigurisht që është më i mirë se ku do të jetë. Më fal, se nuk po arri dot haroj që jam në kamera, po ky djati ç'ishte? Edhe djatin ti e bën? Jo, djatin e ka bërë Vali, ka qumësh dhijet vetin, edhe e ka bërë, po. E ka bërë djatin Vali. Ka qumshti i dhive të saj. Vali pas ka dhe di, nuk e dija. Tani do më fani, do ha kulaçin dhe me njerë do ju tregoj agrondinën. Po pa ngrën të kulaçin nuk mundem. Unë pikturat më të mira të Vlorës i kam nga ti. E kam Vlorën në shtëpi për ditë, edhe delin, të gjitha, edhe dërmion tëmë. Gjithçka. Vlora është e bukur. Vlora është si puna e një femërës që të mbështjell kështu në gjirin e saj dhe se lë të ikësh. Prandaj ti si ke kur nga Vlora? Jo, nuk iki nga Vlora. Ti vetëm që ndonjë këtu, ikën piktorët e tjerë të mëdhenj vlonjat. Po ikën kanë ikur, po unë nuk iki dot. Iku Sënder Kamberi, iku Januzi, ikën Sa po din Xhaferi, gjithë ikën. Megjithatë, më duket sikur kam shumë shok këtu, e miq. Nuk e ndej veten vetëm. Plus që kam mik më të madh, kam pikturën që Pikturon në karantinë? pikturoj. Ke pikturuar? Pikturoj. Kur isha i ri,
mendoja që në qoftë se do mbyllesh shpejt, para 19-s, në qoftë se do mbyllesh, do izolohesh, do ndalohesh piktura, do dilja komit në mal, do blija një kal, do ikja. Nuk e dija që tashti me shevra se kam dalë, vajta në studio që mora bojrat. Shëra, zja, se të lejojnë. S'më lejojnë. Bile s'më lejojnë as me gruan. Gruaja del, po më mori mua në makinë, gjobitet i blokohet makina. Të ndalohet buri nga gruaja, duket normale. Po je rrezikuar, jemi të rrezikuar. Megjithatë masat janë të mira. Sepse dhe unë kam frikë. Nuk është se s'kam frikë. Nuk jam trëmur ndonjëherë, po kjo më trëmi se është tamam luftë, si thotë Edi Rama luftë. Ka drejta i nxënësit. Po. Nxënëse ke pas nama? Po. Unë direkt nxënës në shkollë nuk e kam pasur, po e binte babaj në studio gjatë verës, bënte basketbol me Viktor Papavangelin mbas dite, para dite vinte te studio të kështu. Ka qenë burr i mirë, Kristaqi, realisht. Sot një burr, edhe Edi ka qenë sjellë shumë i urtë, i sjellshëm. Tashti ka i rrëfeu ato virtytet e brendshme të një udhëheqësi. S'është më i urtë tani, urtë s'është fare tani. Jo, nuk është i urtë tash. Çuditërisht, si duket e nxori energjinë që kishte. Nxori energji dhe fantazinë, sepse ajo lungommarrja mua më ka marrë malli të dalë në lungommarrja. Më duket sikur kanë kaluar shumë kohë që s'kam dalë. Dua të dalë një herë të shikoj. Dhe ç'a bëj, shikoj fotografitë e Vlorës para lungommarrjes dhe tashti pas lungommarrjes dhe se si më duket. Sikur më kanë hequr nga Vlora, po masa doli do dalim. Po ti ja ku është? Ti tani erdhëm këtu. Sa hangra unë kulaç ti e kisha mbaruar këtë detin. Po kish profesioni, unë jam me këtë jetoj. Nuk di të bëj punë tjetër. Po ku ka punë më të mirë se kjo? Po aja dim vlerën se punës tënde për shembull. Të them një gjë që më ka bërë përshtypje këto kohë, se të tjerëve ju duket kot, po ti do më kuptosh. Gjithë mjekët që dalin japin intervista tani në televizion nga shtëpia, shikoj sa piktura të dobta që kanë mbas tyre. Pikturat i kanë të këqija, them, si nuk. Edhe mua më çudit. Ha, e ka bërë? Më çudit. Dhe janë intelektual, janë njerëz me shkollë, të shkolluar, kështu. Pikturat i kanë mediokre, amatore shumë. Se nuk e kanë thënë përpara. Nuk është faj tyre realisht, është faj sistemit shkollës. Kur isha në Paris, vjet isha në Paris, ajo që në shikoja vajta në Louvre ose në Muzeu Artit Modern, shikoja edhe fëmijë të Kopshit që përveç turistë në gjithë bota, që i shonin për vizitë. Këtu ku do i çoj? Galeria është mbyllur në Tiranë. S'vena studentët më. Në pas viteve 90, në fakt njerëzit filluan t'i vënë më shumë rëndësi kornizës se sa pikturës. Kjo është fatkeqësia, kjo na çedukoi shihen. Edhe na bëri të mendojmë që korniza është e rëndësishme. Po unë jam e sigurt që do ndryshoj, se po të shohim këtë pikturën e Agrondine, se ti ke sjell detin, është komplet deti këtu. Është komplet. Pse ke vënë këtë ngjyrë? Do bëj anijen aty, do bëj këto anijet, do bëj një grup anijesh aty. E kërkon atë të verdhën, sepse gjithë kjo jeshile e ftohtë kërkon një të ngrohtë, ta gjallëroj. Dhe ke futur të verdhën? Patjetër ta gjallëroj, se ndryshe s'behet ajo. S'behet. Ke futur dhe blum pak këtu, me ke jeshile ke futur. Janë reflekset ato. I kam qef reflekset. Po unë dua mos ta lëpi, mos ta bëj detin si fotografi. Dua të ndihet penelata. Bile më shkruante një piktor, e kam patë student, jepja mësim në akademi, kur jepja mësim aty, në Amerika, profesor thosh punët tua duken si një femër gjysmë e veshur, gjysmë e zhveshur. Dhe njerëzit bëhen kurios për të parë pjesën që e mbuluar, thosh, të pikturës. Dhe më pëlqeu se e kishte zbuluar. Unë u trëmpa në fillim për mua dërmimi, mendova se kishte rënë boja në një moment. Më duket si një punë e pambaruar, po në fakt ajo duhet të jetë e pambaruar. Ti do ta mbarosh pikturën, ti që e ke marrë, ti që e ke bler. Piktura mbaron kur do ajo, jo kur dua unë. Më sot vetë ajo. Kaq sot, mos më prek më. Edhe i vim vërdall thua, ku ta prek, po ke frikë mos e prish më. Ajo sot boll mos më prek. Ka mbaruar, e ka thënë fjalën. Pastaj të tjerat janë si punë e shkollës. Problemi është ky, ju thoshë edhe këtyre kolegëve që japin mësim në shkollë. Në vit të dytë lice bëhet natyrë e qetë, që bëhet studiohet bazua, metalike, bezja, draperia, këto. I materializon nxënësi i ashtu.
Ta shti, kur je 60-70 vjeç që ke një eksperiencë të madhe, nuk të materializosh me shishen, po do bësh çka shishja brenda. Dhe unë mundohem të bëj çka shishja brenda. Kam mbaruar punë me shishen. Është me kohë e gjitha. Është me kohë e gjitha edhe piktura. Unë kam menduar gjithmonë që nuk ka qytet si Vlora dhe për këtë arsye, që qyteti që ka nxjerrë piktorët më të mirë në Shqipëri është Vlora. Një nga arsyet që edhe Pogradeci është qytet, ka një lloj intimiteti, një lloj ngrohtësie. Unë për shembull vjeshtën gjithmonë shkoj në Pogradec. E kam dashur. Gjithkohës pasaj jam në Vlorë, për variacion, për të lëvizur dhe në gamën e pikturës, se përgjithsisht ne ndjejmë bluën, jeshilen, që është gama që e detit na imponon të bardhen. Vjeshta në Pogradec është tjetër gjë dhe kalon nga një situatë e tjetra. Artisti e ka të nevojshme të kapërcej situatat, se ndryshe pasaj flën aton, rinë në një vend, ka mbaruar. Edhe njeriu pas ka të nevojshme të kapërcej situatat. Pa tjetër. Kështu që edhe këtë karantinë do ta kapërcej. Mbase na ka bërë mirë. Shiko, një aktore Ingrid Bergman thot, kur e lë një ditë thot që nuk punoj, e kuptoj vetë. Kur e lë 2 ditë, më kupton partneri. Kur e lë 3 ditë punën, më kupton spektatori. Kështu që unë në karantinë jam i detyruar të punoj, se po kaluan 3 ditë, më kupton spektatori pastaj shikuesi, kështu që jam i detyruar, vajte një muaj brenda jam i detyruar të punoj, se po e lash më lë. Nuk do ta lëm edhe nuk do na lëri. Për këtë jam e sigurt. Edhe me ngjyrat e Vlorës, ne ju përshëndesim edhe ju themi që ju duam shumë dhe ju presim me Vlorë. Ju presim me Vlorë apo jo? Me siguri dhe Vlorënjati ka një gjë që është jabanxhit i dashuron, i respekton shumë. Po çka kanë atëra të frikën nga Vlora? Ata nuk sillen mirë, nuk si se kuptuan këtë lulën në shkëmbë Vlorënjati ka akoma. një gjë, kur është vetëm, zihet me njëri tjetrin. Pse më shikon? Zihet. Kur vinë të huaj, i respektojnë. Po bën xanxa, grumullojnë të gjithë, edhe ata që janë zënë me njëri tjetrin, i vërsulen atje. Të mos i trëmbim. Të mos bëni dhënë. Hajde një shijoni bukuritë e Vlorës, dhe Vlorënjati i respekton të huajt shumë. Plus që Vlora ka një gjë që ka kuzhinën më të mirë në të gjithë Shqipërinë, mos them në Ballkan. Në Ballkan. Unë kam lëvizur, me thënë, në të gjithë Ballkanin, ka kuzhinën më të mirë. Lokalet më të mira dhe kuzhinën më të mirë. Gatuan shumë mirë. I ka të gjitha, vetëm Kështu të që hapet. jam i sigurt që do të ketë turizëm, patjetër, bile nuk e di ku e dëgjova në një emision, më duket tek Juve, nuk e di ku dëgjova që do të vinë shumë italianë. Është e vërtet. Unë e thash, do vinë shumë italianë Do thash. të vinë shumë E thash italianë. kështu kot, po nuk e di pse e besoj. Do të vinë, unë e besoj. Me thënë sa e dëgjova, Juve ju kam dëgjuar, sa e dëgjova, thash, oh, sa konstatim i sakt. Sepse ishte një akt shumë fisnik ajo që ne dërguam atje, një popull i vogël, i vojtur. Ja u kthyem në një farë mënyrë atë dashamirësinë, sepse ata mbajnë shumë refugjat atje. Ata dhe greku realisht. Do të vinë, nuk do të vinë shumë. Bilet këta me rrugë deti, kështu rrugë toksore, do vinë. Po do vinë dhe me rrugë detare, Nga deti. shumë. Se tani po hapim detin dhe nga Vlora. Po e hapim detin për të qenë gjithë. E bile edhe pulbardat që ne po hapemi. Ja sa bukur janë Po pulbardat. tani? Duke s'ku na përshëndesin. Ka ardhur pranvera realisht. Ka ardhur. Për pak fillon plazhi. Sa të hapet shikës, do filloj. Inshallah vëdh në një ligj ai kryeministri jonë që thot të dalin dhe pensionistët 1 orë në ditë se. Po shiko, pa hajde i themi, thuaj Edi Ramës. Po çfarë ti them, më dëgjon? Varet. Ti thuaj një, bëhet tënde. I dashur e di. Edhe ne pensionistët kemi nevojë të dalim në një shikës. Na rregulloj një pash, 1 orë, 1 orë e gjysmë. Ku ta mendoni juve? Se nëse nuk vdesim nga virusi, do vdesim nga stresi pasaj. Kemi nevojë të shplodhim këmbët të dalim shikës. 1 orë në ditë. Dhe lërëm nuk kur janë edhe pensionistë dhe artistë. Nuk rrim dot brenda. Unë jam mësuar në lëvizje vazhdimisht. Duhet të lëviz, nuk rri dot, se si më duket. Unë lëviz mbi tarac, hipi në tarac edhe bëj 5-6 kilometra lart e poshtë.
Bas detit të toka, po tokë më të bukur se që keni bërë këtë mura djeni, nuk ka ku të vej, mua nuk besohet. Sigurisht është vërtet një gjë që për të gjithë ata që kanë njohur se si ka qenë vite më parë, siç jeni dhe ju, dhe që kthehen pas kaq vitesh dhe shikojnë të transformuar tërësisht, është vërtet një nga ato që çdo kush mund ta bëj wow. Dhe rastësia e solli që ne ndalojmë dhe ta fillojmë intervistën pikërisht këtu në pjesën më të famshme të gjithë rrugës historike të qytetit, ku është shtëpia Marigos, qendristare së Flamurit, e cila është pjesë e historisë dhe fal këtij investimi do të thosha të jashtëzakonshëm. Aty shtëpia vërtet? Po, është shtëpia, janë zbuluar gjithë elementet e kolonatave që janë elemente veçantë të shtëpisë së Marigos, të cilat përpara fillimit të restaurimit thuajse nuk dukeshin as pak. U desh kjo ndërhyrje që të zbulojmë shumë vlera historike të këtij kuartieri, do thosha, ose të kësaj zone të rëndësishme të qytetit. Çdo detaj që shikoni është përpunuar me shumë dashuri, kanë qenë monumentet e kulturës që kanë udhëhequr të gjithë këtë investim, do thosha, nga më të mirët dhe nga më komplekset që janë realizuar sot në gjithë territorin e Shqipërisë në zonat historike, dhe që unë mendoj fort dhe jam me shpresë të madhe që të jetë atraksioni i viteve që vinë për pjesën historike të gjitha zonave të rikonstruktuara në gjithë territorin e Shqipërisë. Qytetarët e Vlorës në këtë sfidë të madhe më kanë mbështetur, më kanë dëgjuar, kanë zbatuar urdhrat e qeverisë shqiptare. Unë besoj që turizëm do të kemi. Turizëm do kemi dhe kjo muradia këtu këtë sezon e pret plot apo duhet pak kohë? Shiko, unë ngelem me shpresën që këtu të fillojnë të lëvizin bizneset. Interesimi përpara se të fillonte periudha e karantinës ishte shumë herë më i madh se sa në këto ditë, ose vrulli i punëve. Edhe nuk e din të gjithë, Dritan, nuk e din të gjithë që kjo është bërë kështu. Unë kam ardhur, do thënë, unë shikoja fotografitë, shikoja videot, po edhe unë që jam gazetare kam këtë ndjesinë, mos se po e shtoj një çike zbukurojnë fotografi. Unë kam ardhur një darkë edhe kam ngelur. Mu duk si skene një filmi. Është vërtet ashtu, dhe të gjithë ata që kanë jetuar më përpara kuptojnë dhe diferencët, dhe më vjen mirë që dëgjoj nga ju që jeni rritur thuaj në këtë lagje, duke pasur parasysh që unë kujtoj shtëpinë e vjetër që keni pas pikërisht bazë Bashkisë Vlorës, aty ku kam qenë dhe jam unë akoma shtëpinë e Ne jemi komshinj me Dritanin. Ne kemi qenë komshinj. Kemi qenë komshinj. Kështu që na takon që këtë pjesë të zonës historike të qytetit ta promovojmë, sepse vërtet ka shumë vlera. Justin Godard, rruga e famshme, kjo godinë që kemi këtu përballë në fillesat e projektit ishte një godinë tërësisht e rënuar, që nuk ishte thuajse as dritare, as dyer, kishte rënë suvaja, ishte dëmtuar çdo gjë pa çati, pas gjë tjetër. Dhe sot, siç e shikoni, është një objekt tërësisht i restauruar, një godinë e re e ndërtuar thuajse nga themelet. Janë vërtet ndërhyrje shumë komplekse, të cilat i kanë dhënë një imazh tërësisht tjetër zonës historike të qytetit, duke e themeluar tani më si destinacionin turistik të viteve që vinë. Po këtu? Këto godina kanë qenë të bashkuara në vite, nga ndërhyrjet që janë bërë vit pas viti, si këto ndërtimet pa leje në gjithë ato kohë. Arkitektët dhe restauruesit erdhën dhe panë që ishin godina që kishin punuar më vete. Dhe u detyruan që të prishin pjesët e shtesave, duke krijuar këtë tunel midis, ose këtë rrugë kalim të vogël midis godinave, ku u hapën dhe u zbuluan këto dy harqe, të cilat as nuk i ka parë kush
asnjëherë, sepse ky rrugë kalim nuk ka ekzistuar, godinat ishin të bashkuara, u zbuluan harqe të cilat u restauruan të gjitha, ndërkohë që janë restauruar dhe elemente të tjerë të godinës brenda, e cila nuk ka u rikthye siç ka qenë e ndërtuar vite më parë. Dhe kjo u bë gjithë qëllimi për të ardhur dhe për të krijuar këtë sheshin fantastik në të cilin ishte bërë ndërhyrje të ndryshme vit pas viti. Këtu ç'a nuk ka pasur. Këtu çfarë nuk ka pasur? Ka pasur shumë ndërtime pa leje, garazhe, shtëpi, shumë ndërhyrje të cilat u detyruan me një sforcë sot të madhe, do të thosha të jashtëzakonshme që ta arrinim ta sillim në këtë situatë që është sot. Ka pas një sakrificë njerëzore për cilën duhet falenderohen gjithë banorët e kësaj zone, të cilët në fund e mirë kuptuan ndërhyrjen e Bashkisë së Vlorës, ndërhyrjen e qeverisë shqiptare, ndërhyrjen e Fondit Amerikan, ndërhyrjen e Fondit Shqiptar të Zhvillimit, të gjithë atyre që u bën bashkë për realizimin e këtij projekti, na mirë kuptuan, na dëgjuan dhe në fund fare sot kemi një vepër, do thosha që qyteti e kishte, por nuk e kishte zbuluar, nuk e dinte. Sot e kemi të gjithë dhe është një gjë që do t'i shërbej brezave. Koncepti ka qenë që në të gjithë të sheshin që ka ekzistuar më përpara u zbuluan 2 puse të rinj, të cilat janë me ujë të pishëm, siç është pusi këtu dhe pusi në fund fare. Puset kanë qenë ekzistuese dhe janë zbuluar vetëm fal këtij projekti, vazhdojnë të kenë ujë të pishëm, të paktën siç thonë të gjithë restauratorët dhe njerëzit që kanë punuar këtu. Dhe pusi tjetër është që janë të gjitha puse që komunikojnë me njëri tjetrin sipas informacioneve që kemi marrë nga restauruesit. Mendimi i të gjithë arkitektëve ka qenë që në këtë zonën këtu të krijohet një hapësirë ku njerëzit të mund të gëzojnë dhe të festojnë, duke krijuar biznese, njësi shërbimi, të cilat për momentin kanë bërë një stop. Dhe unë shpresoj shumë që bëjnë stop, sepse në kohëra të tilla, kush ka pak më shumë vizion dhe sheh përpara mund të bëjë çuditëra. Mos prisni fare. Këtë vendin quheni kafja e 2 puseve edhe mbusheni me njerëz. Jo, vërtet, unë ngelem besim plot që këtu gjërat kanë për të ndryshuar, ndërkohë që nuk duhet ketë frikë askush për të investuar, sepse ajo që është më e rëndësishme dhe që unë e quaj atë qershia mbitor të gjithë këtij investimi kaq të rëndësishëm është iniciativa e përbashkët që ka gjetur mbështetjen e Ministrisë Kulturës, që ka gjetur mbështetjen e Fondacionit Amerikan, të Fondit Shqiptar të Zhvillimit, sigurisht pa asnjë rezervë të Kryeministrit të Shqipërisë. Është pikërisht godina që kemi përballë, e cila është menduar dhe është zgjedhur nga të gjithë restauratorët dhe njerëzit që u morën me këtë projekt në një konsult të gjerë për të qenë Muzeu Kombëtar i Hebraizmit. Ka pas diskutime të ndryshme që në fillim të ishte një muze lokal apo një muzej bashkiak, ajo që ne zgjodhëm të gjithë së bashku ishte që të ishte një muze kombëtar, për vetë arsyet e bashkëjetesës në shumë vite të qytetarëve vlonjat me qytetarët e brenjë që kanë qenë pjesë e rëndësishme e komunitetit të qytetit. Ja, të ndërpres vetëm më kujtohet gjithmonë një moment për një dhe këtu më duket sikur është zhvilluar këtu si pjesë filmi. Një vajzë që kalonte kohë më pas, ai kishte jetuar fëmijë në Vlorë, kur erdhi kohë më pas, kaloi tek Muradia dhe dikush i thiri: "Ana, theva kokën, tha, më gatruan me maman time, sepse nëna kishte jetuar këtu. Nëna ishte hebreje. Ajo tani jeton në Izrael me gjithë dashurinë për Vlorën." Vërtet, unë kam takuar shumë personazhe dhe komunikoj që në fillesat e mia kur u zgjodha në mandatin e parë si kryetar bashkie, ishte nga ato dëshirat e fshehura brenda meje, për arsye të vetë asaj rrugës se e brejnëve ku ne duhet kaloni patjetër kur ishim fëmijë, me atë mataran e vajgurit, me atë mistrishën e misrit që vendosej aty sipër, për të shkuar tek dyqani i vajgurit dhe ishte një gjë shumë e veçantë. Gjithë mendoni sepse ushqimet e tyre kishin një aromë karakteristike dhe në kujtesën e time akoma janë sa e bukur fëmijënia ajo që mbani ra vajguri. Po. Edhe pjesa e vajgurit pastaj që përfundonte në fund fare me ato lekët e vogla që na kishte dhënë gjyshja për të blerë vajgur dhe sigurisht këta janë elementë të cilat qyteti i ka humbur, por që ne duhet i rikthejmë në një mënyrë tjetër sepse s'mund t'i përsërisim njësoj. Ndërkohë që ajo që më gëzon më tepër dhe që kam dashur gjithmonë që ta promovoj është pjesa e muzeut e brejnëve që do të jetë muzeu unik në botë i gëzueshëm. Sepse zakonisht kudo ku shkon, qoftë në Vjenë apo në vende të tjera, muzet e brejnëve janë përgjithsisht vende të trishta, ku njerëzit largohen të mbushur me emocione që të kthejnë nostalgji dhe dhimbje, kurse bashkëjetesa e vlonjatëve, bashkëjetesa shqiptarëve me brejnët ka qenë unike, ka qenë një nga ato shembujt pozitiv të cilët ne duhet t'i tregojmë, t'i shpërndajmë dhe t'i promovojmë tek të tjerët, dhe mendoj që Muzeu Kombëtar i Hebraizmit në Vlorë, pikërisht këtu në këtë godinë, do të jetë qershia mbitort e projektit të zonës historike të qytetit dhe sigurisht një vlerë e madhe e bashkëjetesës së shqiptarëve me hebrejt në fund për që vlen të tregohet dhe të promovohet. Dërsa mua qershia mbitort gjithmonë më zhdukur ajo ora
Sahati Vlorës dhe ai marketi me, nuk e di, nuk janë futur për kohësh, sepse ajo ka qenë loto, për një kohë gjatë ajo ka qenë Luej Bixhoza aty, kështu që unë nuk hyra më, por dikur në familjen time atë e lidh me daljen e qershive, se kur dilnin qershit, shkoja me njerë. Dhe kujtoj. Ishte i vetmi vend që vetmja kohë që mbushe me shumë fruta brenda. Dhe të them të drejtën, edhe unë nuk kisha hyrë që në shumë kohë, prej shumë kohësh, që kur filloi që si ishte më merkat dhe u shndrua në disa lloje biznesesh, kam hyrë gjatë fushatës parë elektorale për të gjetur ato pelikanët që ishin brenda. Po, ato. Dhe për fat keq nuk ishin. Nuk janë më, janë prishur. Nuk janë më, thuhet që në bodrumet e godinës mund t'i kenë ruajtur. Godina e Sahatit të qytetit është pjesë e restaurimit të këtij projekti kompleks, do të thosha, dhe mishtrirje shumë të gjerë, e cila do jetë pjesa më e rëndësishme e kësaj zonës historike, dhe jemi duke diskutuar akoma se çfarë do të bëhet me atë pjesën e Mercatos, që ka qenë pjesë e kujtimeve të gjithë qytetarëve, ne kur kemi qenë të vegjël, ju kujtoni që ajo ishte zemra e gjithë kësaj zone, gastronomi, gastronomi dhe të gjithë këto godinat e vjetra ku dyqani Bukës i ka qenë tek cepi tek muzeu dhe çdo gjë tjetër që Bukës nuk e mbaj mend, po Këpucari më kujtohet që ishte këtu. Këpucari ka qenë galeria e arteve të qytetit që ishte libraria, ishte pasticceria me ato kulaçet e kuqeve akulore. Pasticceria këtu ka qenë pasticceria Tirana, në pjesë ka qenë dyqani artikujve sportiv, që shiste peshk, që shiste lule. Pasticceria Tirana ka pasur? Po, pasticceria Tirana ka qenë në cep, në kënd përballë kapelës, në zonën Andej. Po, te Kapelja. Po, te Kapelja vazhdon. Kapelja vazhdon të jetë kapele akoma, ashtu quhet në sot. Megjithatë, qyteti ka vërtet një dimension që po rritet dhe Vlora meriton shumë këtë gjë. Ndryshimi i situatës, ajo që thash pak më përpara me virusin apo me gjërat e tjera, në fund fare janë pjesë e jetës njerëzore. Nuk është hera e parë që ndodhin, as do të jetë hera e fundit. Po që ne doja dalim, nuk ka dyshim edhe që do e nisim nga Vlora. Unë shpresoj shumë dhe e kam thënë shumë herë që për arsye të vijës së gjatë bregdetare që qyteti ka, me shtrirje që duke filluar që nga Vjosa, Laguna e Nartës, deri në Orikum, plazhet e Karabrunit, plazhet e Sazanit, është absolutisht vendi me shtrirjen më të gjatë bregdetare ku ka mundësia e komodimit duke mbajtur distancë për familje është më e madhe se kudo tjetër në Shqipëri. Prandaj unë ngelem shpresë plot që muajt e korrikut dhe të gushtit do të jenë muaj që do të mirëpresin turizëm. Sigurisht ajo që urojmë të gjithë është që të kalojmë me sa më pak dhimbje, jo vetëm në Vlorë, por në gjithë Shqipërinë këtë situatë të pazakontë që ka gjunjëzuar njerëzimin. Të falenderoj shumë. Edhe unë ju falenderoj. Faleminderit. Mirupafshim në Vlorë.